O, Samir, mă, cu ce mamă pe ce îmi găgăști el? Ah, ky deti pastër dhe ajri duken fantastike. Ah, kam dëshirë që të notoj. Show. E di shoku, ne duhet që të kërkojmë për njerëz që të na ndihmojnë, lojtarë të Beyblade të fortë dhe me tru gjithashtu. Kjo më duhet. Dominuesi nuk kam për të mposhtur pa pasur një skuadër të mirë. Mirë se erdhët që të gjithë. Nga të gjitha atraksionet e mëdha këtu në qytetin e Arkadimit, më e famshme është loja re madhështore e shpejtësisë Beyblade. Wow, loja re shpejtësisë Beyblade. Ato Beyblade po rrotullohen nëpër rrugë. Kjo duket sikur është një garë. Ata fluturojnë shumë lart. Energjia e tyre i tejkalon kufit. Dhe ata përballen fort me armaturat e tyre të fuqishme. Një kompetim i papar duke garuar dhe luftuar. Kjo është gara e famshme e lojës së re të Beyblade-it. Ti nuk mund të shijosh asgjë papar këtë si fillim. Që të gjithë bëhuni gati për garën e radhës dhe më të fuqishme. Ah, sa bukur. Sa bukur. Wow, ky vend është mbushur plot. Vërtet duket që njerëzit pas kanë shumë interes për këtë. Ata tani kanë dalë në xhiron përfundimtare. Në krye është vajza si Rofe, Nicole Spears dhe sulmuesi i saj. Sulmuesi është gati që të ngadalsojë Beyblade-at e tjerë. Shko tani sulmuesi i fuqishëm. Sulmuesi i fuqishëm tregon lojën e tij të shpejtësisë si një rrufe. Ah, sa shpejt. Ajo si kur i la Beyblade-et e tjerë në hije fare. Dhe në vendin e dytë për tani është garuesi Mark Office dhe Beyblade-i ti dashi i fuqishëm. Në mënyrë që të fitosh një garë, duhet të kesh një strategji. E shikoj një mundësi, shkom dashi i fuqishëm. Beyblade-i Mark Office po përdor një metodë tjetër që të ngadalsoj Beyblade-et e tjerë dhe ti parakaloj. Beyblade-i dash është një karrem i papar gjithashtu. Shkom dashi. Edhe një herë dashi po përdor fuqinë e tij maksimale duke përdorur shpejtësinë e ruajtur që të arrijë vijën e finishit. Dhe në fund arriti sulmuesin. O plako. Neymar, hajtë të flasim. Dashi kaloi sulmuesin. Po s'kam për ta dërzuar vendin e parë. Bëje tani sulmues. Sulmuesi përsëri po kap dashin. Shkëlqyeshëm, tani janë kokë më kokë. Tani kush ka për të arritur finishin i pari? Sulmuesi apo dashi? O jo, Beyblade-et e tjerë do të bllokojnë rrugën. Asnjë problem për mua. Shko përpara sulmues. Dash, por e kaloi ata. Beyblade-et e tjerë kanë humbur kontrollin dhe po fluturojnë drejt dashit. Dash. Sa po i shmangu që të gjithë, dashi ishte gati që ta bënda të në vite për shkak të balansës e ti të paparë. E lumë! Sulmuesi sa po kaloj vje në finishit, që ndiqet nga dashi. Wow, ky sulmuesi duket si një kali pa kapshëm, dhe me sa duket ajo që nga e pamposht me gjithashtu. Kjo pjesë e lojës që nga me të vërtet e bukur, apo jo? A me ndonë dhe ti kështu? Kjo është vërtet perfekte për shpejtësinë e Pegasusit. Kjo duket si ndeshje në përfushat e shkollës. Hë? A, Gjin. Dhe në basë kësaj, duhet që të rrotullohen ashtu, ha? Ura! Si? A, Gjin. Nicole, mos vazhdojmë me këtë përsëri. A, shiko atje. Hë? Ata janë skuadra Estrella. Hej, si është puna, Gjin? Kjo ishte një humbje kohe. Hë? Kjo ishte një fest karnavalesh, qëllimi ishte që të argëtonte publikun dhe spektatorët. Kjo nuk është arsyeja pse ne jemi këtu. Dominuesi duan të ndiqë Beyblade-esh, që loja dhe armja jonë është e rrezik. Kjo është vetëm një lojë fëmijësh. Ti ku zonë ti? Ju të dy?
Loja e re e garës të shpejtësisë Beyblade është një gallat? Nuk është një betejë, ha? Kjo është një budallë. Ai u ka të drejtë. Loja e re e garës Beyblade kërkon vërtet aftësi të larta, që ta kish të qartë. Duke zgjedhur energjinë e duhur për makinën në zona të ndryshme, duke i zgjedhur kthesat dhe pozicionet më të mira të Beyblade-it. Dhe nisja e saktë pas llogaritjes së përshpejtimit, dhe sigurisht, ti duhet që të ndeshësh gjithashtu. Nëse ti nuk e mba mendjen tek të gjitha këto strategji, ti nuk e për ta parë kur flamurën e fitores. E saktë, pra kthej mbrapsht të gjitha fjalët që the tani. Shoh, largohemi nga këtu. Ha? Prit more, a nuk e dëgjove atë që thash? Ju lutem, prisni pak. Dashi im ka dëshirë që dyshoj juve se si do të garone. Hey, ju djema, ju nuk pak troni se skuadra Estrela që lojtarët adhurojnë. Ha? Kjo është e vërtet, a keni frikë që të përballeni me sulmuesin tim? Atëherë, Gjin. E, po mirë pra, përse nuk në tërgoni këtë betejë serioze që keni, nëse mendoni që mund të bëni? Sho? Sigurisht! E, po mirë pra, ne kemi një ndeshje të veçantë. Pegasus Gjeshoth dhe Dragoi Gjin, po varsi se për analizoj, ata në të mundet të gjindë një dopsi. Por prap, dashi dhe sulmuesi ku janë të bashkuar, ne të do kemi një mundësi të madhe përfitore. Por, a do të mundet një kolita që të bashkëpunoj me mua? Të e vërtet të përqen t'i shohësh ato, apo jo? A nuk është mirë? Bëj si të duash pra, a unë thjesht nuk kam interes për ato të dhëna të luftimit, kjo është e gjitha. Qfar ke tani? Se po më shikon? Shurja dhe Gjinë sot, a do të më bashkosh mua pra të ndeshi kundër tyre? Në asnjë mënyrë, unë luftoj vetëm, kjo është e gjitha. Por ne po ndeshim kundër skuadrës më të fortë të Estrelas, dhe ishte më mirë të bashkëpunonin që të na jap mundësinë fitores. Edhe nëse nuk bashkohem me ty, sulmuesi dhe unë kemi për t'i çuar të dy ata drejt humbjes. Unë kam për të ndeshur ashtu si dua dhe siç kam bërë gjithmonë. E kuptoj. Sonte, ne kemi një ndeshje surprizë me disa vizitorë shumë të veçantë. Kjo betejë e fuqishme është vetëm në këto qytete. Dy lojtarë kanë ardhur që të sfidojnë kundërshtarët e tyre në lojën më të re. Ata janë kombinuesit më të fortë, Jaku janë nga grupi Estrela më të fortit, Sho Tenma dhe i frikshmi dragoj të bardh Gjin Ryu. Po! Dhe kundërshtarët e tyre janë fytyra të reja të lojës së Beyblade-it, vajza si Rufin, Nicole Spears dhe Geniu i garës Mark Ovis. Nikon, Mark Ovis! Tamo, pse po brohërasin ka shumë për ata? Kjo nuk është e vetmja që ndrysha. Ha? Çfarë është ajo? Po ne që kurimi bërë djemë të këqimo. Shom, Gjin! Çfarë? Ha? Ha? Kjo është arena jonë që ju ndodheni. Ne kemi për t'ju dhënë juve një mësim dhe të gjithë do t'ju shohin. Nikola sa po deklaron që është e sigurt për fitoren. Sho dhe Gjin. Me të vërtet ka shtë këshinjimi ne këtu, Gjin? Ky vend është edhe shtëpia e tyre me siguri. Zdo të nëndimoja. E po, s'ka rëndësi kjo. Kjo më bën edhe më të emocionuar. Ne kemi për të treguar atyre aftësitë e Beyblade-ve tanë. Dhe t'i kthejmë ata bos në tifozat tanë. Regullat janë të qarta, lojtari i parë që ka për të bërë 20 gjiro ka për të fituar. Në ato kohë, ju do t'jeni të lirë dhe të provoni të mposhtin kundërshtarët tuaj dhe me skualifikime gjithashtu. Nicole, unë do të pysh për herën e fundit. Unë kam për të bërë ashtu si dua unë, në regull? E kuptoj. Në regull që të gjithë, numëroni, ja ku po nisim, 3, 2, Një! Shko dhe qëllo! Shko dhe qëllo! Sulmuesi dhe Dashi sa po nisën super shpejt para, ata po garojnë tek gjiroja e parë në rrugë. Dashi dhe sulmuesi po rrisin shpejtësinë e tyre dhe në përkthesa, ata po gjejnë kthesat e duhura në mënyrë që të arrijnë shpejtësinë maksimale. Shko sa më shpejt, sulmues! Shko, tani, dësh!
Ata po futen në një kthesë tjetër, kur futesh me shpejtësi maksimale, nëse nuk e përfundon kthesën, mund të dalësh nga stadiumi. Sulmuesi po përdor fuqinë e tij që të godas dhe ta pastrojë mirë zonën. Kjo ishte fuqishme. Tash i qëndron mbrapa dhe mbyll kthesën mjeshtërisht. Ata po vazhdojnë përpara nga vija e fillimit dhe mbarojnë xhirun në të njëjtën kohë. Ky është një rekord. Ata që përfunduan xhirun e parë janë Sulmuesi dhe Dashi. Pastaj, Pegasusi dhe Dragoi mbaruan xhirun. Ha! Sulmuesit e Dashi janë të shpejt, ata po e mbarojnë pozicionin e parë deri tani. Ata janë të mirë. Me sa duket, kjo ka për të qenë një eksperiencë e bukur pas të gjithash. Shket përpara, Dash! Ja, ku po vjen? Ne nuk duhet të lirëm që të kalojnë. A, po tani? Pegasusi dhe Dragoi kanë penguar rrugën e Dashit. A mos valde i bledi Markut u përplas? Nëse do vendalesh përpara, unë do të shkatroj. Shko tani të luet! Nicole, ti do të ishe e qetë. Pegasus! Tani i Dragoa! Wow! Pegasusi dhe Dragoi s'po tregojnë as një mëshirë! Pegasusi dhe Dragoi janë vërtet e fort, ha? Tani shiko fushin e vërtet e grupit e Strela! Marku dhe Nicola kanë shumë vështërsi tani! Jo nuk do mundeni ta ndaloni Sulmuesin me fushin tuaja! Nicole! Dhe ja ku është Sulmuesi shpëtimtar! Por tani ata po gjen veten e tyre pas Pegasusit dhe Dragoi. Forca e vërtetë që ka Nicola nuk është e mjaftueshme dhe strategjitë e Markut nuk po funksionojnë kundër atyre. Kjo është e vështirë për ta thënë, por grupi Estrella janë vërtet të papar. Skuadra Estrella! Ndërsa tani të dy nga grupi Estrella po mundohen t'i bllokojnë ata dhe t'i mbajnë aty kundërshtarët. Bravo Junior! Çfarë po bëjnë ata? Ë? Pegasus parakalon Dashin shumë shpejt! Oh jo, Sulmuesi sapo parakaluan nga Dragoi shumë shpejt! Ua! Shoja dhe Gjim! Shoja dhe Gjim! Këta si skuadër janë në një pozicion të kesh kundra atyre. Spektatorët kanë ndryshuar mendje nga performanca e Pegasusit dhe Dragoi gjithashtu. E urrit ta them, por është e vërtet! Shoja dhe gjin! Ato gjithmonë e kam provoritur neve. Kjo është patetike, si ka mundësi që na u kthejnë kundër tani? Nuk na bën punë. Ky është një qytet argëtimi. Ato u brorasin vetëm për motofortin. Jo përse vazhduan të bëjnë tifo për ata. Ata janë më të fortë sa ne. A nuk të bën kjo me nerva? Sigurisht që më bën me nerva. Kjo është arena jonë, më kupton? Ata të dy janë vizitorë dhe në nuk duhet t'i lejojmë ata që t'na e marrin të ndeshje. Le të marrin përsëri mbrapsht fuzorin. Pa? Por a mundemi? Pegasusit e Dragoi. Vetëm pas në rrugë të mundim ata. Jo nëse Dashi im dhe Sulmuesi yt, të mund të kombinojnë fuqitë e tyre? Oh. E po si duket nuk ka mundësi tjetër. Në rregull, do të lejoj ty të bashkohesh me mua. Të më lejoj jo mua, ja futi pa kotë këtu. Pra, çfarë kemi për të bërë? Mënyra jonë më e mirë që të fitojmë është të paraqalojmë me Sulmin. Nëse ne duhet që të fitojmë, kjo është mundësia jonë e vetme? Jo, ti është papallësha. Ha? Ne kemi për ta zgjidhur me një betejë, sigurisht. Ne kemi për të marrë mbrapsht çdo gjë që na vollën dhe kemi për të lënë në skualifikim çdo të dy. E po mirë, Mark. Ne kemi për ta rikthyer këtë bëjtej që tani. Pegasusi dhe Dragoi janë në krye dhe me xhiron e radhës si duket ata janë drejt fitores. Ata nuk bëjnë asnjë lëvizje. Duket që ata janë penduar që në fillim që na sfiduan neve. Ata nuk duhet që të dorëzohen nga betejë deri në fund. Shko tani, Sulmue! Pegasus, mahu! Pegasusi po përdor fuqinë e tij të armaturës që të shmang dalje nga stadiumi. Ah, fuck! Herë tjetër me shumë siguri. Shoh!
Goditja e sulmuesit ishte vërtet e hatashme. Tani po ja vlen kjo betej. Ata akoma nuk janë dorëzuar nga kjo sfidë. Kjo është era parë që dashët e sulmuesit po punojnë së bashku. Sulmet e tyre janë me shtyrje. Me shtyrje. Si një objekt që ka rënë së bashku, ata direkt janë goditur nga një rezistencë nga ajri, duke shëndruar mbrapa. Dashit e sulmuesit mund të fuqizojnë rezistencën e tyre tek pjesa poshtare. Edhe kur ato shëndrojnë mbrapa, ata marrin super shpejtësi. Edhe madje mund të sjellë një sulm të fuqishëm. E papar! Pak si von të thoja unë. Pegasus dhe Dragoi ka nisur xhiron e fundit. Vetëm një xhir e fundit. Ne duhet që ti mundim ata. Ne kemi për të skualifikuar. Pegasusi dhe Dragoi po vazhdojnë fuqishëm përpara. Sulmuesi dhe Dashin po i ndjekin ata përsëri me metodën e mëparshme. A do mundet Pegasusi dhe Dragoi të arrijnë të parët? Apo Dashi dhe Sulmuesi me teknikën e tyre do të mundet që të fitojnë? Ne kemi për ta zgjedhur. Të herë, ko Sulmues! Shiko atje! Sulmuesi është i shpejt! Jo, edhe më i shpejt! Nuk do të mundet ta marrë ktesën me atë lloj shpejtësie dhe do të fluturoj nga stadiumi! Po të ndodh! E sakt! Nëse unë do të liroj energjinë nga ju, unë ta marr ktesën! Super i shpejti sulmuesi merr shpejtësi shtesë nga kombinimi i shtyrjes dhe tani duke vendosur dhe fuqinë veçantë për të marrë ktesën! Kjo ishte e rëndë! Shumë e rëndë! Kjo duket sikur është një goditje nga një anije luftë karate! Mbaje veten në tokë, Pegasus! Pegasusi po fluturon lart në qiell. Pegasus! I kapë! Pegasusi është skualifikuar, gati sa s'po i kapë të finishin. Vazhdoni të ndëroni ju, Pegasusi im akoma nuk është mundur. Fluturo! Shko dhe fluturo! Pegasusi ja doli që të shpëton të disi dhe po spret poshtë. Nuk ka mundi! Që është mundur? Ja ku po shkojmë, lëvizje dhe qansë! Gjabra ndryquen të Pegasusit! Në regull tani, në lëvizje e veçan. Sulmues, duaj që e vetë time! Shkle tani, tash, lëvizje e veçan, shuaj që e suri! Pegasus! Sulmues! Ndaloje! Edhe vetë Pegasusi madhështor ka vështërsi kundër dy vetave. Ne kemi për të fituar! Unë nuk mendoj kështu! Lëvizjeve çantë, tani! Gjuajtje e shkatërimit të dragojit! Gjin! Tash! Jipi tani, sho! Erdi koha! Ko tani, Pegasus! Por jo tëp, ko tani, Sulmues! Sulmues! Fituesit janë Jin Ryu dhe Shotenma! Nicole? Kjo ishte argëtuese, s'ti thua ti marrë? Po, Nicole! Kur stëlmues të im dhe dashë yt janë të kombinuar me lëvizjet e veçanta, ata nuk bëhem vetëm të port, por ato bëhem 5 herë, 10 herë më të port. Kjo është e vërteta! Unë mendoj që thash këto! Gjin! Sho! Tani që ne undeshëm, vërtet më të kuptoj këta. Mark? Nicole, ju të dy jeni lojtarët më të mirë të këtij vendi. Unë ju kërkoj ndjesë për fjalët e pasjellshme që u thash më parë. As mos e vrit mendjen. Ka të drejtë. Tani që mbaroi betejë, nuk ka pse të ketë ndonjë hatër mbetje. E po, unë mendoj që është vulosur pra. Jin, si thua ti? Po. Ha? Duat ju kërkoj një nderë ju të dyve. Ha? A do keni dëshirë që të luftoni dominuesit bashkë me ne? Ne kemi nevojë për ndihmën tuaj. Po. Ju doni që ne të bashkohemi me grupin Estrella? Mhm.
Ha, o, nuk e di, ne jemi yje dhe lëtarve këtu. Nuk ma do mundje që do kemi eshko. Nicole! Por nëse ju na pyesi vërtet me respekt, o them që do ju bashkohemi juve. Publiku i falenderon ata për gjithë këtë ndeshje të bukur që ata bën. Bukur! Shumë gjithë! Jemi të mirë! Po!